Sa ishte loj për të ngacmu, pa ishte për të ngacmuar, se e bëri ka stile. Fajt e që është nervozume, nuk kupton. U bo dhe në prajme, më të në prajme. Po jera se në prajme aty dole në dhe gjira. Pa si gjoz doli, cila doli, cila? Po që qa preti doli? Cila doli? Ullë shokën për ngrit vete? Ko e ulla vete, no? Ko e ngrita vete? Duke i thëna ti që e posh, po jam vete për vete ma të më? Jete kominore, po prapo dhe simësionore. Më falë, gazi ka thënë, më ke thënë që unë jam poshtë, unë jam lartë, ti e poshtë. Ishte kjo? A ishte kjo? Akto të tuat për kamë. E thash pra, si mund t'je shkëllqyshem kur votimet thonë që i e të 10 pa përpëruar. Shiko, përsa të dhe i marrë dhe një kam pasë të një drejtë, me ka nga të smorë një tjetë një gjithë të mëgjërë. Po e dhe si të ndryshoj. Si? Po së përgjë e gropë. Nuk më kapë. Po e dhe si të ndryshoj. Po gropë, sa jem ka thonë e mu gropë. Forma si e të përgjë. Sa jem ka thonë mu gropë. Po gaz nuk e mirë, do të thuash, do të e mësh më abet serios. Pa shkëja kam thonë, pa më abet i orë aty më burë, të ishe vetëm 30 sekonda. Po shkoj tendencën në është gjithë. Po leqa, po qa tendencë kam unë me ullë gazin. Po pëse duhet a ullë gazin në Nor Romeo, se ti e dializu. Se duhet a ullë gazin, unë jam vetë, s'kam punë me gazin fare. Po se nuk e do, reprëndajar. Se duha unë? Nuk e do, jo. Ej, po ti që... Nuk e do, nuk e do. Ti jo pjak, ti jo pjak. Ose nuk kupton, ose bënd dhe mek. S'ka mundësi. Ose kupton? Aha. Po mirë, si Po e parashikove e mjë dhe iku, kaq, marron misioni jëtë. Më doli lafi. Doli lafi, po s'kep se vazhdojnë muhabetin tim me gazin fare. Po komentojë se ishte atë unë të video, prëndoj me të më. Të video ishte... Po të video ishte fut kopti, mos kishe lidhja, e peqës kishe lidhja. Edhe meritonin përmëndur të ti. Edhe meritonin, thabë, këj që atë ishin video. Në thabë meritonin, fut kopti, që më të ti të friur, i bërë i shiringë Romeo dhe në sëmë thoshe jo, jo ti i Lisa. Plak që ja keni bo shiringën asë diskutojë. Po jo, se unë aty ndihem dhe mirë, kërë dhe mirë, që është vini, që? Në si mëna ime do, la është, ore. Oh, lau, që të ma në maj dhoma era mirë, lau. Në maj era të sapun dhoma. Ka artë dhoma intrigave, se ka pa që ati po iki njëzit më rrë. Iku, artë. Javet e unë sfidoj fatin. Kuj, atjet e dhoma atjet, bo, bo, jull, o, jull kushkove, o, jull kushkove. Kanë dalë dhejt ashit, kanë dalë dhejt ashit 13 veta, 4 kanë dalë nga ne, 5, 8 anë. Gjitha ju kanë dalë? 5. Jo, e më shumë na ju kanë dalë. Lani me dhoma, numroj. Bëllu garimet. Alfio, Vini, Gabrieli, Albi, Graciano, 5. Ati e nga dalë 8. Meri, Olci, Arta, Pritë. Të dhe mund ty. Drini që ka ikë, Lotin që ka ikë. Po lere që ka nikur, ova. Bëjnë 5.